não sei tudo o que é. Já que a conferência para fundar o apoio da República, que a gente está apresentando a vida de dados de drogas da sectores de trafiqueve. As pessoas são peruas da Gabriel Ministro de Bala por esvaziar o crime de terreno da pessoa e de braço e atentado da tia. Mas para fazer isso, sei da conferência que o setor da tia, para a gente está de drogas, dhe një pyetje tjetër futem para vizitës në Komisionin e Sigurisë dhe Përgjigjeve të Mendimit nga Mornoka, duke mos përmendur emrat, tha që në kocin metamorfoza, dretuar tashmë nga SPAK, dhe në emri i drejtorit policisë kriminale në drejtorin e përgjithshme, duke mos përmendur emrat, por një kocë që keni patur dhe ju. Keni një përgjigje në lidhje me këtë akuzë? Faleminderit. Në lidhje me pyetjen e parë, është fakt që unë nuk kam, unë kam dalë në konferenca për shtypë dhe kam prezentuar rezultatet e vazhdushme që kanë pas sektori kundër narkotikëve dhe trafiqeve në drejtërinë vendore dhe gjej rastin që t'i falenderoj dhe t'i nxis të strukturë që të vazhdoj akoma më shumë të punoj dhe të ketë rezultate. Por e vërteta është që unë kam dalë edhe për rezultate në fushën e krimeve të rënda. Disa kohë më parë ne kemi dalë në një konferencë për shtyp ku kemi deklaruar zbulimin e një vrasje të vjetër, nëse e mbajmë mend gjithë kolegët që janë këtu. Ne jemi duke vazhduar me hetimin e krimeve të vjetra, të ndodhura si gjatë këtij viti, por edhe gjatë vitit 2023 dhe më parë. Dhe në çdo moment që ne do të kemi rezultate konkrete dhe individualizim të përgjegjësisë së këtyre autorëve, do t'ja bëjmë me dije në njoftime për shtyp ose po tjetë rasti edhe në konferenca për shtyp. Në lidhje me pyetjen tuaj, unë nuk kam informacion të mëtejshëm për hetimet që në kuadër të operacionit metamorfoza. Unë kam qenë drejtori i Departamentit Policisë Kriminale, duhet garantoj ju dhe opinionin publik që në 40 e sa vjetët që unë kam në polici, nuk jam i përfshirë në asnjë veprimtari kriminale dhe nuk jam pjesë dhe nuk jam lidhje e asnjë individi me rekorde kriminale në Shqipëri.